Gjatë kohës sa kam qenë komandant, mm. një shqiptar, një rahovecian, ka qenë kushi me një shka, me një serb të Rahovecit. Ai serb i Rahovecit ka qenë, ka bo krime në Krushë t'Madhe dhe ka marrë Rakovicën një familjes të cilët shumica e familjes janë ekzekutu. Janë djeg shtëpi, janë krejt, e ka marrë Rakovicën ai shkave dhe ka çu në Rahovec. Mirëpo gjatë kohës kur m'i kthy na, ai ka qenë dasht me ik, ja ka lënë Rakovicën shqiptarit. Gjithë, kush i jesë ty? Për me bo sherr, me myt dikush ato. Dhe mas 3-4 ditëve, kam pas ushtarë edhe të Krushës, vinë ushtarë të Krushës edhe më informojnë të komandant, një shqiptar, Rakovicën e filanit, që kanë mytë mirë, familjen e kanë mytë, krejt po të e kanë ekzekutu. Po ai ka qenë atje, ka marrë, po të, pas ka vra shqiptari, Pas ka vra shqiptari, shqiptar atje për me marrë Rakovicën. Jo, ka dale mos e tutni se s'është e mundshme, thosh, nuk, nuk, nuk ekziston, thosh mundësia. Kam çu dy, tre herë, dy, ka tre ushtar, me ja lyp mm. qat Rakovicën, s'e ka dhonë. Herën e tretë i kam çu, tre ushtar, me rreh, e kam bo llom, ja kanë thy edhe durt edhe komt. Qështu Zhak ka shku në traktor, ka lajmëru KFOR-in. Ka ardh KFOR-i, për rastin e shqiptarit, Kanë ardhë na kanë blloku krejt komandën. Krejt brigadën na kanë rrethu, tesa i kanë marrë ata. Tash, atë kisha thonë une që kemi bo qëto krime në Serb. Kemi dhunu, kemi vra fmi, gra, kemi dhez, kemi, i kemi mbulu me kafsh. Krejt Rahovecin dhe qytetarët na kishin, na kishin mshelë për burë. Ama nuk mundesh, nuk mundesh, këto nuk kalohen. Nuk kalohen. Nuk kalohen. Dëshmitari për me qenë i mbrojtën, me dëshmu kundër, Që ka qenë ushtari i UÇK-së, me, dësh, me dëshmu kundër atynve, ai është përgjegjës, se ke nejt ti aty. Vetë që ke nejt me një organizatë që ti ke, pa që është e tillë, ti ke me dënu hiç, hiç pa bo krime. Si për fakt. Nervozës që krejt, asnjëri, asnjëri qytetar i Kosovës, ndaj UÇK-së, s'i ka dalë hakit aspak. As mërgimtarët, as qytetarët, as kërkush hiç. Ndoshta një vit, dy vite, tre vite në fillim, kanë mendu që ne do të jemi hakmarrës, prej tutës po më duket jo, që prej dashnisë, po na kanë ndihmu, na kanë bo të farë sa në ndihma, të farë. Mas dy, tre vite, kur kanë pa që na s'jemi për kurgja, na kanë fut vallaj, na kanë bo ma shpijune se ata që janë të UDB-ës sot, qështu po, të na akuzu. Jo me na ndihmu. As nuk kanë, as nuk kanë drejt fëmijët tanë, po kanë, kanë ata që kanë qenë për funksione, disa prej komandantëve që kanë qenë. Çka mendoni për dëshmitarin, domethënë që thashë edhe më herët të, të arratisurin Enver Sekiraqa edhe për Nazim Bllacën, keni po, dëgju? Çka ka me mendu? Çka ka me mendu që ata, ata kanë qenë nëpër burgjet, kanë qenë në burgjet tona, kanë qenë. Sekiraqa ka qenë në burgjet tona, është i njohur që ka vra polic. Tash qysh, qysh njeriu që ka vra polic mundet të ikë edhe të shkon dëshmon tash. Qysh njeriu që ka vra polic, i dënun për vrasjen e policit. Ai duhet me qenë në siguri, siguri të lartë, se ka vra polic, se kur ka vra polic, ai është gjendje me vra dhe çka dush pastaj. Ai duhet tesa, tesa nuk lirohet, duhet me qenë në siguri të lartë. Po kjo qeveri sikurse që çon dëshmitar që kërkon edhe prej fejës tjetër edhe fejës shqiptar, fejës katolike me dëshmu që me dal ma, ma legjitim po, akuzet e tynve, po. akuzet e tynve me dal ma legjitim në gjykatën speciale pse përbëhet prej komunitetit katolik atje, me dëshmu kanë kërku haptas prej shqiptarëve katolik me shku me dëshmu atje. Kur vetë ministri i financave na thotë ma mirë do ta kishim fitu luftën me Ma lirë na kish kushtu. Na kish kushtu lufta me mercenar, se sa lufta me UÇK-në. Kur Moza, Mister Moza, me Radoiçiqin kërkon ndihmë, kërkon ndihmë prej Radoiçiqit mos me kalu ligjin e ngritjes pagave në, në kuvend. Ku kryeministri direkt në kuvend, në kuvend, në mbajtjen e kuvendit i drejtohet bashkësisë ndërkombëtare i thotë, urnoni që ku janë kriminelë të luftës, pse s'po vini mi me arrestu? Psh, unë S'po di o vlla, unë s'po di tash. Edhe ju mediat jeni jeni në faj shumë se në qoftë se në qoftë se ju kujtohet mediat tesa ka qenë dasht me rrxu Thaçin që edhe unë kam mendu që duhet me rrxu Thaçi, se kam mendu që ka gabu tepër, është korruptu tepër, tuj mendu që ka korruptu, tuj Tuj besu këtij që 10-15 vite tesa ka ardhë në pushtet, s'ka lënë për një njeri të Kosovës, një fukara që ka pa diku rrugës, pa u kajt për ato, për gjendjen e tij. Nuk ka, nuk ka met pa asnjë bujk në fushë, pa kajt për atë bujkun e fushës. Nuk ka met pa thënë që nafta për bujkun edhe për traktorës s'bon me konë si për... si për xhipat e qeverisë. Xhipat e qeverisë nuk janë për qeveritar, janë për prokurorë gjykatës. Këto ashtu, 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 i ka mendu që ky do të bënë ku me diçka. Po, vllavi jem, u pa, u pa punën në fund që e kishin pas detyrë, ka marrë obligim direkt prej Serbisë atje, prej Pomillovanit Koshtunicës, edhe prej dërguarit special të Millosheviqit, për shkatrimin e UÇK-s, shpallës UÇK-s, organizatë Kush po mendoni? kriminale, qaj që që është dorëzu policisë që ka shku që ka shku prej tujti është dorëzu policisë edhe ka shku për Serbi, u shku u burgos, edhe atje që ka dalë me dëshmu E ki fjalën për për kryeministrin? Qaj që ka dëshmu që atje para krejt bashkësisë ndërkombëtare në kohën e luftës të UÇK-s, qaj që ka qitë Millosheviqi jashtë të burgut, ja ka organizu takimin me kryqin e kuq ndërkombëtar, që ka qitë për jashtë edhe me shajt në kohën, në kohën e luftës, me shajt Millosheviqin, me shajt Serbin për krimet, me i tregu midis, midis Pozharevcit, me i tregu atje që Kosova është shtet i pavarur në kohën kur 4-5 diplomat ma të mëdhenj amerikan kanë shkuar me lut para bombardimeve NATO-s. Mm. Serbin ai ka i ka refuzu, këtina ja ka organizu Janë akuzat Ja rona, kanë po janë ja kanë ja kanë organizu me shajt edhe pastaj Komandant, janë edhe të akuzat rona vetmin- këto, po. Edhe të vetmin me liru, të vetmin prej prej 400 vetëve, 130 178 veta janë vra që kanë qenë burgosur politik. Po. Ë ky del edhe para media, para kryqit ndërkombëtar thotë që Serbia është kriminale, është shtet kriminal, ushtria jugosllave, policia është kriminale, po pastaj vjen ë, i vetmi i Pomillivani i Kushtunicës mu liru i vetmi prej gjithë atynve. Janë akuzat rona këto, po Jo, janë- nuk janë akuzë, këto janë fakte. Ai ka, kur ka dalë Merdare, vetë ka thënë. Unë po vjen keq se i vetmi prej gjithë atyne burgosur politik, vetëm unë e kam marrë faljen e dënimit. Jo, ajo tash le ta spjegon ai, jo unë. Po për që tha Unë ka po flas, unë po flas ato çka. Po për që tha të ka dërgu vërtetat. ka me mision me shkatru shtetin e Po Kosovës. tash, tash për mu, për mu është i dyshim. Ti në atë kohë, në atë kohë ti mi thanë ato në Serbi dhe ti me të liru, të vetmin prej atyne, për 178 që kanë vra, burgosur politik për luftë, se nuk e lirun uh, Ukshin Hotin, nxorën për burgit për mos me pështu, e kanë nxarë dhe e kanë, e kanë vra, njëru që i pengon. Pse e lirun uh, Rugovën, pse çoj, pse shkoj atje në në Serbi të Millosheviqi direkt në.